Kontroli, hajdudve! Të bëhet kontroli, hajdudve! Mos rritë poja me 8.000 pensione minatorësh! Ta dëgjojnë dhe këtu, zotërin polit! Tropoja që si ka gjithsej 8.000 njerëz është me 8.000 pensione minatorësh! Pse nuk bërë dhe kësaj gazetare së shekullit? Ktejtash! Vajni një pjetje sot Eri Vasilit. Pse nuk bëhet vetingu? Në jeri këtu, edhe nuk i pëlqeva që ka bargu në mamë. I them, ti bëhet pala Gjergjë Jorgos. Asa i zdo të rëmbi dhe asë një tjetër. Ne të shëndrojmë këtu se zbën. Ne do të marim pjersën të se zbën. Ronë apo së ronë Gjergjë Jorgo. Marin apo së marin telefon, shok apo miqë e tia. Vetëm unë kujtoj këtu dikujt. Shumica, të lutëm qëroj mirë, shumica e këtyre njerëzve dhe personë e njoj. Aji është bodyguard dhe Edi Rama. Aji është gjali i njeriu tonë, i herojt minerave, përja them emrin ati. Të më fali atje ku është, zotë ja për djelë. Kujtim gjada e qëvojtë. Dhe aji, duke punuar të rjetën e për minera, iku pa pension, sepse s'kishte punua asë një ditë në minerë. Hajta gjenë të ashti, ku është e vërteta, e Gjergjë Jorgo dhe ata Gjergjë Jorgo, apo më ta në të tjere, sa raste të tjera, të tila, të të mërshme, që ju, bodyguardët të tu, pandaj autashe dhe nëmër, edhe emin e atyre të vlezërve, jemë të kujtim gjatës e ditës, tu ati sënë në përgojë, ju e Tirana, ju te, pu, s'po vazhdojmë të tukte, se ti ta theme dhe ndryshe, duhet të mbani përgjesh si për këta njerës, pol në arestime, s'keni që bëni më, aj sa bëri Saliu, aj sa bëri Gjergjë Jorgo, miste tia, aq, sa brinë thyen, aj sa gjunjë thyen, mirë zhjavë, atje, te kish uzina e në verë, me atë kam të thyrë, e ti a i, kush e ka thyrë? Ora i ka njipa, ka tjemë, ka qëra, dhe mbajnë ditë qida, gjaku në shqiptarëve, ne duam vetingun,